Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Të ndërruar pranishëm, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakat. Paqja, mirësit, begatit, dhuntit, bekimet e Allahut azza wa jalla qofshin mbi gjithë ju. Amin ya rabbal alamin. Vazhdim me mësimet, dersët, nasihatet që i marim nga jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe sot do të flasim në pika shumë të shkurta për vlerën e kodrës Uhud. Pasi që jemi në mësimet që kanë të bëjnë me kodrën e Uhudit, me luftën e Uhudit, e pashtë të rrugës që shkurtimisht të prezentoj disa vlera, veçori të sot i ka në vete kodrë e Uhudit. Kodrë e madhe, e cila është ndër më të mëdhajat në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të më thotë dikush, pse kodra Uhud është quajtur me këtë emër? Kanë thonë djetartë, është quajtur me emrin Uhud, se fjala Uhud rjedh nga fjala Ahad, që do të thotë një dhe veç. Tek, sepse kodra Uhudit në mesin e kodrave të Medinës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam konsiderohet një kodër tek e cila s'është e lidhur me asnjë kodër tjetër, për dallim prej kodrave tjera që janë për rreth Medinës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, janë të ndërlidhta njëra me tjetrën, edhe nëse kanë ndarje mes njëra tjetrës, ndarjet janë shumë të vogla. Kurse kodra e Uhudit është një kodër këtu dhe rreth saj nuk ka kodra tjera me të cilat ajo lidhet. Dhe nuk ka kodra tjera me të cilat ajo lidhet, andaj edhe është quajtur me emrin Uhud, që do më thonë një e veçantë, e veçume, dhe hanë dhe ne ka pas atë emër. Kjo është do të edhe mendimi më i saktë rreth emërtimit të kodrës së Uhudit, që ta bën me dije se kodra Uhudit është kodër e veçantë. Andaj e ko emrin edhe Uhud, që është veç kodrave tjera, edhe në pozitën e saj geografike, edhe në veçoritë e saja. E vetëmja kodrë e cila mbetet sunet të vizitohet në Medinën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam deri në sot është kodra Uhudit. Ka edhe kodra tjera në Medinë të cilat njihen emrat e tyre, por nuk është sunet për t'i vizitu ato. Kodra e Uhudit vizitohet dhe kam bëjt sunet me vizitu. Kodrën e Uhudit e viziton të dhe Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam. Kishte zanat dhe tradit të vetën pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam që her pas here të del prej Medinës në thellësi të natës të shkon të kodrë e Uhudit edhe të viziton kodrën e Uhudit. Kodra Uhudit është mucize, mrekulli në veta. Është kodër e cila ka komuniku me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Hadithën e vërtet që transmitohet një net prej netve Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ishte me disa shokët e vetë në Uhud dhe kodra Uhudit filloj që dridhet. Filloj që të dridhet kodra Uhudit dhe dridhjen e kodrës e nditi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe në ndjetën edhe sahabët shokët e ti. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i tha, usbut ja Uhud, i foli kodrës Uhud. I tha, rahatojo, o Uhud, mos u drith, rije qetë, sepse mbiteje që ndrojnë nebijun, o siddikun, o shahidan. Tha se mbiteje që ndrojnë një pengamber, një siddik edhe dy shahida. Sepse mbi këtë kodër ishte Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ishte Ebu Bekri radhiyallahu anhu, Siddiku, dhe ishin dy shahidat. Alo gjallë ishin këta. Këtu ka shumë mrekulli, shumë mucize, të cilët shpalosen në kodrën Uhud. Thotë mbi te janë edhe dy shahidat. Kush ishin ato dy shahida? Ishte Omeri radhiyallahu anhu, ishte edhe Uthmani radhiyallahu anhu. Të cilët mas vdekjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, mas një kohë shumë më të gjatë, do të vritët
Omeri radhiallahu anhu në mihrabin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam do të bjen shahid dhe do të vritet Osmani radhiallahu anhu në shtëpinë e tij. Do të bjen përsëri edhe ai shahid. Omeri radhiallahu anhu do të vritet nga dora e Abu Lu'lu' al-Majusi, nga dora e një besimtari që ishte rob në Medinë. Kurse Osmani radhiallahu anhu do të vritet nga dora e të ashtu quajturve musliman Khawarij. Ata do të marrin guximin që ta vrasin Omerin Osmanin radhiallahu anhu në shtëpinë e tij, duke menduar se janë duke bëu punë të mirë. Por mishja ishte në kodrën në Uhud dhe a bëri me dije edhe Osmanit edhe Omerit radhiallahu anhu se ju të dy do të bini shahida. Dhe dy tranë shahida në Medina. Në të cënë Medina ma nuk kishte lufta, por kur të lutet për diçka Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, kur të përgëzon për diçka, nuk ka mundësi që ajo të mos ndodhe. Nga mrekullit është Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e dini se ka pas komunikim ndonjëherë me disa shkëmbin, ka pas komunikim me disa gurës të së t'i kanë dhënë selam Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ka pas komunikim edhe me kodrën e Uhudit. Çka qysh tek, kjo është mrekulli. E cila është vetëm për profet, vetëm për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Kjo nuk vlen për njerëzit tjerë. Kjo vlen për Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, për një pejgamber të Zotit që Allahu azza wajalla ka veçuar në mesin e gjithë njerëzve. Andaj do të kisha dashur që të potencoj se njerëzit du të takim parasysh në veçan ti besimtart se kodra e Uhudit i donë gjithë besimtart. Subhanallah, shtash në vizit në umre që ishme u a thash vizitorve që ishme së bashku me ata, a i dini se kodra e Uhudit juve ju donë? Edhe nuk më kishte shku në dërmend kjo dashurie veçant e Uhudit për poset duke qenë në Uhud. Thash ka thonë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hadithin e vërtet, hadha jebelun nuhibbuhu wa yuhibbuna. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju ka thonë shokëve të vet, kjo është një kodër. Kodra e Uhudit është një kodër, e cila kodër, të cilin kodër na e duam dhe ajo neve na don. Besimtarët e duan kodrën e Uhudit, e kodra e Uhudit i don besimtarët. Kodra e Uhudit është e vetë një kodër, në të cilën kodër ka piku gjaku më i ndershëm biruzullin toksor, në vendin më të ndershëm në kodrën e Uhudit. Së pari herë ka piku aty në atë vend gjaku i ndershëm i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, kur e plagosën atë në betejën e Uhudit. Aty ka ra pikë e ndershme, gjaku të ndershëm të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kodra e Uhudit në vetëm ban të vërosër shehidat më të dallum dhe më të veçum të historisë së njerëzimit. Shehidat e Uhudit, të cilët shehida Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i viziton të her pas here dhe vazhdimisht përkujton të sakrificën e tyre, angazhimin e tyre, mundin dhe kontributin e tyre në mbajtjen apo në mirëmbajtjen e shtetit islam dhe themeleve islame. Kur asnjëherë nuk e harroi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kontributin e shahidave të Uhudit, që mbetet deri në ditën e sotit sunnet që kodra e Uhudit dhe shahidat e Uhudit, kodra të vizitohet e shahidave të jepet selam. Deri sot muslimant, haxhilert, umrexhit, gjithë të cilët shkojnë, nuk mundet dikujt me i hik pa shku me i dhonë selam shehidave të Uhudit, sepse janë të veçant. Sakrifica e tyre është e veçume në historinë e njerëzimit, në veçantin në historinë e muslimanve. Kodra Uhudit të ndërum është kodër e përbër prej gurezve, ku diku parafërsisht 7 km është e gjatë, gjërësia e sajt diku logaritët diku 6 km 4 plus 2, dhe është njëra nga kodrat më gjigante dhe më e dukshme
në brendin e Medinës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ku lusë Allahun azhujet gjithve të abëj nasip që të shkoni të shifni këtë kodër të madhe të veçant, e të abën nasip Allahun edhe juve të ipni selam shehidave të Uhudit. Kjo është shumë shkurtimisht për vlerën e kodrës Uhudit. Ky nasihat, ky ders, mi inspiroj që të mbaj këtë ders në, kur isha në Uhud para tre javësh më mregjit, prej atëjt e pa të abon njët, që të flasë diçka shkurtimisht për vlerën e kodrës së Uhudit. Shtash gjëmatin ndërshëm një lajmërim të shkurt për ditën e djelë. Këtë djelë, mas nesër. Nora 11, ata të sët janë antarë të gjamiës i Sabeo, ata të sët kanë fletë antarësie të gjamiës i Sabeo, nëse dojnë, mundën me ardhë në gjamiën nora 11, do të prezentojnë propozimin tonë për këshilin apo për antarët e gjamiës, për odbërt e gjamiës. Ne kemi bo një propozim, dhe ato e emra do të shpalosim antarëve të gjamiës, të cëtë janë shumë pak, po nëse dojtë marë, janë të mirë sa ardhër, që dhe ata ta dinë se si mendim dhe qëka kemi planifiku në të ardhëmën me bo me këshilin e gjamiës i Sabeot. Nuk i dhjetë kjo këshila do të vazhdojnë 4 vite, shoku se gjamia çdo moment pritet që të mbyllet e të fillojnë me restaurime, nuk dita do të shkonë 4 vjet, a 1 vjet, a 2 vjet, po neve me se në ka ardhë letra dhe kërkojnë prej nesh me zgjedh këshilin e ri, ati që ja merë menja se mund të kontribuon këtë drejtim, është mirë të vjene dhe të të ndëgjojnë fjallët e tona, si na kemi vendos me këtë. Ata që vinë nora 11, erdhen. Nëse nuk vinë, na ato emra do t'i nënshkrujmë, do t'i vullosim, zbashku me këshilin e vjetër dhe të ri, edhe të njëtë atë kina mi qunë bashkësistame, kina mi dorëzumë, e javë në arshme përsiri do t'u alezojmë emrat se kanë kimi vendosë me elonë në këshilin e gjamis Isabeot. Zotë i koftë razi, zotë i rajshdo të mirë, u elhamdulillahi, rabin alemin.